Përshëndetje, se keni ardhur në Para dhe Pasuri me mua Besart Kadian. Sot diskutojmë për dy çështje me rëndësi për ekonominë shqiptare. E para ka të bëjë me sektorin e energjisë në Shqipëri. Para disa vitesh e mbani mend që një ndër premtimet e bëra të paktën në vizionin e qeverisë së djat ka qenë që Shqipëria të bëjë eksportuese energjisë elektrike, pra mos të importonte më energji. Sot të dhëna tregojnë që pas investimeve të bëra private, pra ato koncesione që janë dhënë për ndërtimin e hidrocentraleve në Shqipëri, prodhimi privat, pra prodhimi që nuk vjen direkt nga Keshi, ka arritur deri në 30% të prodhimit të energjisë elektrike në Shqipëri. Një shifër kjo jashtëzakonisht inkurajuese dhe për të ardhmen. Ndërkohë nga ana tjetër, një diskutim i dytë që do mundohemi të bëjmë me të ftuar në emision ka të bëjë pikërisht me teknologjinë, pra me zhvillimin e teknologjisë si mundësi të paktën për bizneset shqiptare, për ekonominë shqiptare që të ketë ritme më të larta të rritjes ekonomike. Të gjitha këto janë dy evente faktikisht që janë bërë në Expo City Tirana, ku janë diskutuar ose njëra ka ndodhur, ajo që ka bërë me teknologjinë, tjetra do ndodhi për sa i përket energjisë, dhe më tepër janë marrëdhënie business to business, pra marrëdhënie direkte të biznesit me njëra tjetrën për sa i përket pikërisht dy fushave. Për diskutuar më gjerë për çfarë ka ndodhur, çfarë pritet të ndodhë pikërisht me këto dy fusha, kanë të ftuar zonjën Aida Lutaj, e cila është drejtoresh ekzekutive e Expo City Tirana. Aida, përshëndetje, mirë se i rikthyer në Para dhe Pasuri. Mirëdita, faleminderit për ftesën. E filloj me të parë, një prisnin që për pak ditë keni një event të për herë të tretë, do të thënë, në Shqipëri, pra ky është viti i tretë që organizohet për sa i përket sektorit të energjisë në Shqipëri. Ky është indikator i mirë, po të bëhet për herë të tretë. Po, është indikator shumë i mirë. Energjia është një ndër sektorët prioritare të ekonomisë shqiptare dhe ne si iniciative kemi lançuar energjinë për të parë në 2017-ën, kur ndryshoi ligji për pjesën e nxitjes së përdorimit rinovueshëm, burimeve të energjisë alternative, dhe kemi vjuar çdo vit me një edicion më tej. Këtë vit është edicioni i tretë që lançojmë. Është rritur goxha nga viti në vit qoftë në pjesëmarrje të bizneseve, por edhe në numër të vizitorëve që kanë interes për këtë sektor. Dhe ideja është të krijojë një ide të qartë për pjesën e diversifikimit të burimeve të energjisë në Shqipëri pas këtij ndryshimi në ligj. Pra, gjithë synimi është pra iniciohet diçka nga qeverisja dhe ju krijoni mundësinë bizneseve pastaj të krijojnë ato kontaktet e tyre për sa i përket mundësisë investimi në energji të rinovueshme apo jo. Po, energjia është një platformë pak që mbledh gjithë aktorët kryesorë të sektorit privat në pjesën e qoftë prodhues apo distributor, pjesën e institucioneve që ofrojnë financime për projekte të ndryshme të energjisë, dhe përfshin edhe gjithë aktorët kryesorë të sektorit që e mbikëqyrin këtë sektor. Është një iniciativë që është mbështetur nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ndër vite, edhe këtë vit sërish, dhe ka profilim business to business, pra synon të tërheqi bizneset që janë të interesuar në zgjidhjet e eficiencës së energjisë në pjesën e fotovoltaikëve apo panele për të maksimizuar atë letemi përdorimin e energjisë në produkte të tjera të industriale të energjisë, por ofron edhe, siç thash, duke përfshirë institucionet që ofrojnë mundësi financimit, jep edhe zgjidhje të financimit për alternativat që ka tregu për të financuar këto projekte. Dhe fakti që ju po organizojnë për vit të tretë tregon që interesi të paktën ky sektor për ekonominë shqiptare, ashtu siç ka qenë vizioni më parashëm që të jetë një sektor i rëndësishëm i eksporteve të Shqipërisë, vazhdon dhe mbetet me interes apo jo të bizneseve shqiptare, por dhe të huaja? Po, ka kur flasim për paktën për pjesën e prodhuesve apo e paneleve fotovoltaike, ka bizneset të huaja që lidhen me distributorë kryesisht shqiptar, dhe kanë interesin të i futin këto produkte në treg për të zhvilluar më tej edhe në kuadër të, siç folëm, të interesit që ekziston për këto lloj investime, ekziston ky interes. Ekziston. Ndërkohë, sa shumë bizneseve që operojnë në treg, paktën për pjesën e fotovoltaikëve, me qenë se ju e përmendët si një mundësi për të ardhmen e Shqipërisë. Në aktivitetin tonë, zakonisht kanë marrë pjesë më tepër se 50 subjekte të ndryshme vjet. Ka raste ku ka disa partnerë që sjellin një numër të caktuar në një hapësirë që organizohen, por ne pak a shumë i mbledhim gjithë aktorët kryesorë të tregut. Jo vetëm në pjesën e fotovoltaikëve, por këtë vit kemi përfshirë pjesën e hidrokarburëve dhe prodhuesit e hidros, ndër kryesorët që janë në treg, siç është edhe një pjesë tjetër e institucioneve pastaj që ofrojnë financime për këtë sektor. Po flasim për bankat. Po. Bankat ose kompani leasing që mund të kenë produkte të specializuara për sektorin e energjisë. E kuptoj. Ndërkohë për sa i përket pjesës së energjisë së rinovueshme, ka qenë disa për probleme të paktën disa për bizneseve që janë merë direkte me fotovoltaike dhe në këtë emision
ka shprehur shqetësim për ligjin që ju përmendën në 2017. Kjo është zgjidhur në DNA-n tuaj apo është diçka që ju adresoni edhe në ekspozitë nëpërmjet konferencave apo takimeve të ndryshme biznese, qeveri? Po, ne i prekim tek pjesa e forumit sepse nuk është vetëm pjesa e ekspozimit që vijnë shoqëritë ekspozojnë sepse kanë interes tjetër në këtë të ekspozojnë në këtë platforme, është dhe pjesa e forumeve dhe workshopeve që ne lançojmë qoftë me të ditën e parë kemi me aktorët kryesorë të institucioneve qeveritare që mbikëqyrin sektorin e energjisë. Ditën e dytë kemi pajisjes sektorit privat, përfshirë kompanisë SunPower e tjera që janë gjithë ato pozicionuara në tregun ndërkombëtar. Pjesa, aspekti legislativ gjithmonë është pjesë e diskutimeve, ndërmjet sektorit publik dhe sektorit privat, pjesa e net metering pa dyshim, kur ligji u kalua pra për pjesën e investimeve që bëhen deri në 2 mega dhe blerja çmimit me cilin do të blihen prapë, që ka normalisht ka le të themi pritshmëri të ndryshme nga sektori privat, nga sektori publik dhe nxit debat, është një ndër pikat që kam përshtypjen që do debatohet edhe këtë ditë, kështu që të gjithë palët që janë të interesuara, që janë qoftë në pjesën e fotovoltaikëve vetë apo mund të kenë interes për të parë atë le të themi konfrontimin ndërmjet sektorit publik dhe privat, janë të ftuar të marrin pjesë dhe të jenë pjesë e këtyre forumeve, po është diçka që preket. Një pyetje ndoshta edhe për interes publik, për sa i përket të paktën projektit TAP, i cili tashmë ka mbaruar pjesën e investimit dhe është në pjesën e lidhjes me pjesën tjetër të Europës. Janë ata prezent gjithashtu në këtë takim, kanë përfaqësues të tyre dhe si shihet pastaj interesi për të zgjeruar në rast se është pjesë e diskutimit dhe të gazifikimit të Shqipërisë në të ardhmen. TAP është ndër një projekte të mëdha në fakt që ka influencuar gjithë ekonominë shqiptare. Ne kemi pasur partnerë te eventi në dy vitet e para dhe kanë patur një peshë transmetim tek pjesa e forumit. Janë të ftuar këtë vit do marrin pjesë sërish në diskutime si vizitor këtë herë, por kemi shtuar partnerë të rinj, siç thash, duke përfshirë pjesën e hidrokarbureve si Bankers, pastaj kompani të tjera në pjesën e fotovoltaikëve, Sega Solar, Vega Solar, Solar Electro që është një ndër partnerët tanë që kemi mbështetur, ne kam mbështetur që në fillim, që në fillimet e veta, kështu që do jenë prezent besoj tek pjesa e forumit. I kuptoj. Dhe për të kaluar dhe ndoshta rikthehemi sërish pjesës së energjisë. Një diskutim tjetër i rëndësishëm është pjesa e ICT-s, pra pjesa e teknologjisë dhe si mund të përdoret ajo për procese të ndryshme në ekonominë shqiptare. Ekonomia shqiptare vazhdon, shteti shqiptar vazhdon të jetë një shtet i cili po operon më shumë me letra, me pjesën nuk është e modernizuar plotësisht me sistemet teknologjike. Bizneset gjithashtu kanë mundësi të pashfrytëzuara, burimet njerëzore gjithashtu janë të rëndësishme për të krijuar ato software, për të krijuar ato rrjet lidhës pjesën teknologjike midis institucioneve të ndryshme tek shumë rrad. Pra është një nga ato gjëra që të paktën Amerika është e para, vendet tjera aziatike. Por për të marrë dhe vendet tjera të rajonit, ndoshta në vjen ndërmend Rumania, për vendet e tjera të cilat janë të zhvilluar në këtë sektor. Në Shqipëri vjet re që të paktën brezi i ri ka një lloj interesi për ICT, për pjesën e teknologjisë, kanë fituar çmime edhe jashtë Shqipërisë nëpërmjet aplikacioneve të ndryshme kështu me radhë. Ju keni bërë gjithashtu një ekspozim ndaj këtij fenomeni apo jo, teknologjisë se si mund të përdoret. Çfarë ndodhi? Çfarë u vure dhe si u nda pjesa e edukimit apo pjesa e biznesit dhe çfarë interesash ka? Ne lançuam, ne mbyllëm javën e kaluar në fakt Tirana Tech Open, që është një aktivitet që lançuam këtë herë për herë të parë, të inspiruar nga disa aktivitete rreth teknologjisë që vizituam në kryesisht në Evropë. Fokusi ishte kryesor tek ICT, pra Information Communication Technology, tek ky sektor për të sjellë në vëmendje këtë sektor si një shtyllë që është e rëndësishme në zhvillimin e mbështetjes të një vendi dhe duhet t'jepet ajo lloj vëmendje në vijim. Për të diversifikuar, le të themi ato fushat që Shqipëria tradicionalisht ka investuar, dhe që ka... Po se është një fushë jashtëzakonisht e rëndësishme për ekonominë globale sot, apo jo? ICT-ja është... Po dyshim, dhe në vendet tjera ka shkallë tjera zhvillimi që janë maramëndëse. Pra pavarësisht se një vend i varfër, ne mund të futemi në këtë lloj tregu, se ndonjë njerëz mendojnë se jemi vend varfër do të presë sa të industrializohemi kështu me radhë. Absolutisht jo. Shiko, Shqipëria ofron mundësi jo vetëm në tek pjesa të paktën e talent pool që ka, okay, pjesa e edukimit që kemi diskutuar bashkë deri tjera shumë e rëndësishme në kuadër të ndryshimit të metodave, këtu prekëm pak në ditën e parë, ditë e parë ishte edukimi, ditë e dytë ishte entrepreneurship, ditë e tretë ishte rreth investimeve në këtë sektor. Përqendrohemi te ajo që tha ju, ka talente në Shqipëri, por ndërkohë duhet edhe pjesa institucionale, edukimi. Çfarë vjet re të paktën në tek mënyra e mësimdhënies, le të themi, është pak pasive dhe jo interaktive në pjesën e studentëve apo brezave të rinj që dalin dhe vjet re një mangësi në formatimin e tyre, kur dalin janë gati për të bashkuar forcën e punës. Pra, kur janë tregun e punës, nuk janë të edukuar ashtu siç duhet ose të informuar ashtu siç duhet për nevojat e tregut. Për nevojat e tregut dhe prakticitetin që duhet të ketë puna, janë më tepër kanë atë formimin në teorik që ka të bëjë me mësimdhënien që ekziston që
ekziston kryesisht ose kjo vure në forum si shqetësim kryesor. Po, ide e parë është edukimit, pra edukimi dhe teknologjia dhe e ardhja e edukimit, sidomos për mësimdhënia në forum më interaktive, për të orientuar këto brezat deri në një drejtim që të jetë më Flasim për shkolla profesionale, por universitete, pra kush është targeti në këtë rast? Ne kam shkolla profesionale, po normalisht kjo aplikon në universiteteve. Dhe bashkë kemi patur këtë diskutim më parë. Kështu që edukimi është shumë i rëndësishëm dhe është shumë kur flasim për pjesën e edukimit të brezave të rinj që janë pjesa e ICT-s, por edhe sektorëve të tjerë. Kështu që e nisëm me këtë e vazhdojmë entrepreneurship dhe kishim disa shembuj suksesi nga Më fol pak për shembujt e suksesit, se kjo ka interes. Ne patëm ftuar disa persona që unë bashkoj nga Anglia. Shqiptar që jetojnë dhe punojnë në Angli. Po, njëri prej tyre ishte një executive nga kompania Apple, që ka qenë një ndër leaders për pjesën education të Apple, dhe tashmë është entrepreneur, dhe është investuar në education dhe healthcare technologies, që ishte shumë e mirë për gjithë studentët që ne ftuam programet trinore, të kishin atë Q&A ndërmjet tyre në lidhje me prezantimet që bën. Ka mbaruar studimin në Shqipëri dhe më pas ka vajtur në Angli? Jo, është Western, po, është Western, po. Do pyetja ishte kjo, pra, që pa vështë të mbarës... Pasta kishte dhe shumë për suksesi që janë shqiptarë, kishim për shumë Mërgim Cërhani që ka kryuar Gjirafën, që është mjaft talentuar, përfaqësues të tjerë që janë shqiptarë, punojnë në zyrat e Microsoftit, apo në kompani të tjera të pozicionuar në treg. Do të ndalim pak të kjo pjesa si për marjes, pra, jep një emër konkret, sepse ka interes dhe për publikun. Pra, ju bëni këto mbledhje të gjithëve në një forum të caktuar. Gjirafa, për shkak të gjithë e kuptojnë çfarë është. Çfarë specifike dhe pse si bën parat, le ta themi thjesht, pra nëpërmjet këtij biznesi. Apo në ICT, pra duat pra ju nxisni dhe si për marrin, çdo thotë. E nuk do të flas specifikisht për Gjirafën, sepse mund të flas mërgimi më mirë për biznesin e vet, por në përgjithësi, fokusi që i donim të japim është tek pjesa e teknologjive që zgjidhin solucione të ndryshme për problematikat që mund të kenë sektorë të ndryshëm, pra që janë solucione inovative për të zgjidhur problemet të biznesit apo të institucioneve të ndryshme, siç tha edhe kryetari i bashkisë në forum kur mori pjesë. Ku ka hapësira inovative që ofrojnë zgjidhje praktike dhe eficiente për biznesin. Përveç kësaj pjese, ishte dhe pjesa e bizneseve që janë të pozicionuara, bizneseve që njihen qoftë në Shqipëri, por edhe bizneset ndërkombëtare, dhe pjesa e startupeve që janë të rinjtë, që kanë ide, le të themi, që mund të jenë pjesë inkubatorëve të ndryshëm, ose që mund të jenë këto programe të shkollave profesionale dhe duan të kanë një ide që është smart, është inovative, por duhet ajo hapat edhe udhëzimet e tjera për të kaluar nga ide në një ekzekutim të suksesshëm dhe më tej pastaj në si zhvillohet, si e bën scale up, si ka përshtytjen që nuk është shumë e zhvilluar ICT-ja në Shqipëri, mund ta kem gabim, por dhe numri i bizneseve besojmë ka qenë shumë i madh. Nuk i kam numrat konkrete në mendje në këtë moment, por që ka interes ICT-ja, ka zhvillim, por është shumë larg potenciali që mund të ketë në të ardhmen. Këtë do të pyesja, pra potenciali për të ardhmen, pra qoftë se marrim ju thoni, thashë që keni parë dhe vende të tjera se si organizojnë evente të ngjashme. Dhe Shqipëria mbetet mbrapa për shumë vendeve të tjera. Çfarë mungon? Pra i mungon investimi nga ana e Ministrisë së Arsimit, domethënë edukimi, mungon pjesa e sipërmarrjes, aftësisë sipërmarrjes, mungon rrjeti lokal apo dhe rajonal, çfarë i mungon? Apo dhe investime të huaja direkte, le ta themi, pra Apple i të vinë në Shqipëri të ndërtoj fabrikën e vetë të vogël për një gjë të caktuar. Mendoj që, si që thashë më para, ka talent dhe ka ide në Shqipëri, është ajo pjesa e rjetit ekspertve apo rjetit le të themi investitorëve, ku këtu nuk është se ka për shembull një rjet solid angel investors si janë kryesisht investitorët që japin atë fazën e parë në ide të startupe apo venture capital firms si janë firmat që bëjnë investime sipas raundeve të serive të ndryshme A, B, C derisa kalon biznesin në një shkallë tjetër më të zhvilluar, por premisat janë për të zhvilluar këtë sektor më tej, edhe duke influencuar pjesën e edukimit, që brezat dalin më të kenë një nivel tjetër më të lartë profesional, dhe tjetë kërën dhe mundësit e network-ut. Një që tjetër që ne bëjmë me platformën tonë, që lançojmë me vendet ndryshme, është dhe pjesa e kërimit të bashkëpunimeve dhe partneritetit. Pra, magjia, le të themi, apo fuqia që kanë bashkëpunimet dhe partneritetet. Në çdo vend që tjetër të zhvilluar, që shkojnë dhe vizitojnë këto evente, një ndër pikat kryesore është partnershipet që krijojnë, marrëdhëniet që krijojnë që më tej e zhvillojnë biznesin, konkludojnë marrëveshje të caktuara. Edhe në fazat ku Shqipëria është, në eventet lokale, rajonale që bëjnë apo internacionale të bazuara këtu, në çdo aktivitet që ne lançojmë, vjen drejt që fillon, ka filluar dhe shtohet gjithnjë më shumë kjo, sepse është pikë takimi në fundit. Kërkesë ofertë apo startup, investitor potencial,
student dëgjon një inspirim, një histori që është inspiruese dhe e influencon në një farë mënyrë. Ky ishte eventi juaj i parë për sa i përket teknologjisë apo? Po. Ky ishte eventi i parë, e mira s'ka fund asnjëherë, kështu që ne do ta vijojmë të mëtej me edicione të tjera në vitet e kaluara, e kemi këtë dëshirë. Kështu që urojmë që të zhvillohet mëtej në vitet e ardhshme. Kuptoj se arsye pse pyetës është e para, apo jo pikërisht ajo që themi, sa e zhvilluash dhe pjesa e biznesit sa e zhvilluash për këtë sektor. Ndërkohë eventet tjera që keni bërë ka të bëjnë me fusha të tjera, siç është turizmi apo jo, bujqësia. Po. Edhe në farë mënyrë prioritetet që ka dhe shteti shqiptar për sa i përket ardhmës për zhvillimin e ekonomisë së vendit. Madhyshem, ne kemi prit po. Pikërisht për interesin që ka patur ndoshta dhe investimet e huaja në këtë sektor, në eksperiencën tuaj. Ne kemi prekur gjithë sektorët prioritar që kanë interes po zhvillohen dhe kanë potencial. Turizmi natyrisht është një prej tyre që është edhe interesant dhe për mua personalisht por edhe për Expon, energjia që po lançojmë në edicion të tretë, agrobiznesi dhe teknologjitë, agroteku, teknologjitë rreth agrobiznesit. Prekim dhe sektorët tjerë që kanë sfida të shumta, siç është auto që kemi bazë energjisë në fakt, sektori i tekstileve dhe lëkurës, i sektori fason për punimin çdo gjë që ka të bëjë me prodhimin cikli mbyllur. Janë sektorë që kanë sfida të shumta dhe nëse krahason me një turizëm apo një sektor turizmi apo energji, ndoshta nuk kanë të njëjtin potencial nga ana jonë si organizues, por janë shumë interesante dhe prekin tema që janë të ndjeshme për gjithë bizneset lokale dhe rajonale, se në fund fundit ky është realiteti që na rrethon. Dhe ne i prekim dhe këto sektore, pra dhe se si sektore që kanë potencial shumë të lartë të zhvillimi dhe ato që janë më problematika apo kanë sfida të shumta dhe mundohemi që nëpërmjet platformës tonë të krijojmë ato lehtësirat, siç është në rastin e këtij tekstilit për shembull, që sjellim një grup buyers, se blerësish nga Turqia ku sektori aktualisht ka nevojë, sepse konkuron në çmim me pjesën tjetër të Evropës. Tek turizmi sjellim blerës të huaj, do bëndit një gjë për 2020-ën kur e lançojmë në prill, edhe për sektorët tjerë. Auto për shembull është një sektor që ne e prekim që ka të bëjë me pjesën e ekspozimit gjitha modeleve të reja të makinave dhe aktorët që janë në elementë ndryshëm të sektorit, që është një vend që është shumë i bukur, por kur e shef nga jashtë, por kur hyn nga brenda i kupton gjithë problematikat që dhe sfidat që ka sektori. Kështu ne mundohemi që me platformën tonë, duke përfshirë gjithë aktorët, të kemi një zë të jepet një farë vëmendje këtij sektori. Po. Edhe në hapat e parë të tua, pra pikërisht në këtë lloj profesioni, besoj që ka qenë vështirë të paktën që të kuptoje ose të kuptohesh për qëllimet e vetë ekspozimit, pra të ekspozitit në këtë pjesë. Nga vizioni parë në sot, mendojnë që është kuptuar produkti ose është kuptuar rëndësia e kësaj platforme më tepër? Po, mendoj që është kuptuar. Shiko, biznesi ka shumë hapësira për të përmirësuar. Klima e biznesit ka shumë hapësira për të përmirësuar në Shqipëri. Platforma jonë është business to business, është orientuar drejt biznesit, ka fokus sektorial për gjithë sektorët që ne prekim dhe është një pikë takim, kërkesë ofertë apo prodhues blerës apo takim ndërmjet sektorit publik dhe sektorit privat sipas rastit edhe konceptit dhe organizimit, por ka patur rritje nga edicioni në edicion. Ka fakti që ne i vjojmë edicione të tjera, do të thotë që ka një farë interesi nga rajoni si biznes, por natyrisht duke patur këtë lloj mundësie dhe duke i dhënë vlerë jo vetëm ekspozimit, por edhe pjesës interaktive që janë forumet e ndryshme, diskutimet e ndryshme, round table discussions apo workshop të ndryshëm, i japim dhe një farë vlere back up mbrapsh aty ku mundemi për të ndërgjegjësuar për ato pika që janë që në të cilat ka sfida, që mund të përmirësohen nëpërmjet një farë bashkëpunimi ndërmjet sektorit privat së bashku me sektorin publik natyrisht. Dhe tek pyetja e fundit faktikisht jemi edhe në minutat e fundit. Për sa i përket pjesës rajonale, pra ndoshta i diskutuar dhe më parë, por a e shihni potencialin akoma të Tiranës si një vend i mundshëm për të rrequr dhe bizneset e tjera të rajonit? Serbia ka mund ndoshta më thjesht për shkak të shkuarës së saj, por Tirana në këtë kontekst. Po padyshim që e shikon, prandaj vazhdojmë ta bëjmë këtë punë edhe me shumë pasion. Mendoj që i ka gjitha premisat për të zhvilluar mëtej, për të qenë një qendër, një pikë takim kryesore në Ballkan, nuk po krahasoj me Serbinë sepse ka zhvillime të tjera, të cilat pak a shumë gjithë i dim. Por mendoj se ekziston kjo potencial dhe shumë e rëndësishme që krahas eventeve të qëndrueshme, ndërkombëtare, që kanë rritje të qëndrueshme vit pas viti, të zhvillojnë platformat lokale dhe rajonale që i përgjigjen më mirë interesave të biznesit vendas rajonal, duke përthitur edhe elementet e bizneseve të huaja që kanë interes të bashkëpunojnë me këta aktor në tregjet lokale, rajonale, Shqipëri, Kosovë, Malizi, Maqedoni. Pra dhe të themi ajo që ka qenë Expo Milano apo e famshme do kthehemi në Expo Tirana. Nuk i krasojmë, jemi unik. Jemi unik, ju e ka fjallin që vërtet e shihni potencialin e Tiranës në këtë fushë.
Po, është një sektor që duhet zhvilluar, ka nevojë të sofistikohet më tej, tregu, domethënë ka nevojë që të ketë atë të mësohet me këto evente që lançojnë biznese të ndryshme si të ekspozojnë më mirë, si mund ta përfaqësojnë veten e tyre më mirë në evente të tilla që të kenë ato benefitet e veta. Ka hapësirë për të zhvilluar më tej, por padyshim që ka interes nga tregu, ka interes nga ne, ka dhe interes nga bizneset e huaja që kur vinë mund të kenë interes lidhen me bizneset vendet e të kenë një pikë takimi apo një pikë orientimi. Kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme se edhe të dhënat e fundit tregojnë që të paktën investimet e huaj direkte janë të paktën në stagnacion, duke qenë se edhe projektet e famshme TAP dhe të devollit janë drejt përfundimit të tyre. Kështu që kjo është ndoshta një platformë e mirë për të ekspozuar Shqipërinë dhe potencialin e Shqipërisë për të thithur investime të huaja direkte apo jo. Në qoftë se ndodh kjo gjatë eventeve tona, mrekulli. Po është diçka që mund të ndodhë dhe kjo është e rëndësishme për ekonominë. Në momentin gjithmonë kur krijohet pikë takimi që mbledhen gjithë aktorët kryesorë, diskutojnë mundësi, diskutojnë potencialin, diskutojnë çfarë po bëhet aktualisht, investimet, hapësirat për investime, kështu që natyrisht kjo është diçka që mund të. Okej, diçka do të presë publikut paktën ose bizneset, se kjo është ky emision dedikohet bizneseve kryesisht. Çfarë do të presin eventin e radhës? Pra përveç energjisë, çfarë pritet të keni event të planifikuar? Ne kemi energjin këtë javë që hapet të premte në datën 4 në orën 10. Mbas energjisë kemi ndërtimin, tekstilin dhe kështu pastaj me radhë gjithë eventet e tjera. Siç thatë, gjithë ato sektorë të rëndësishme të ekonomisë shqiptare. Aida, faleminderit që ishe sot në studio.